për diskutuar për krijimin e Superligës Europiane. Do të zhvillojmë një intervistë me Costa Grillo, komentator futbolli. Zotë Grillo, përshëndetje. Përshëndetje, Dino. Gjithashtu në lidhje Skype do të kemi edhe moderatorin, gazetarin në Super Sport, Alban Gjani. Zotë Gjani, përshëndetje. Përshëndetje, përshëndetje, Dylon. Atëre, vjen Superliga, trazon gjithë Europën, shumë polemika në shtetet kryesore. Si do ndikoj ky kompeticion me krijimin e tij në të gjitha ligat europiane, por edhe kryesisht në Champions League dhe Europa League? Ndikimi në Champions League, sidomos në Champions League, do të jetë goxha e madhe, mendoj, sepse ky le të themi kjo Superligë e cila po krijohet në këto momente, zanafillën e ka shumë të hershme, është folur që në fillimin e viteve 2000 për të krijuar një kampionat me skuadrave kryesore, në 2016 pastaj u hodhën hapat e parë për krijimin e saj dhe me sa duket pandemia i nxitoi dhe më shumë për ta bërë realitet. Mendoj që shkëputja këtyre skuadrave për sa i takon kësaj Superlige, mendoj që ka dhe anët pozitive dhe anët negative të saj. Ndikimi, nuk mund ta them ndikimi që mund të ketë për ligat kryesore të apo dhe të vogla të Europës, nuk mund ta them dot se çfarë ndikimi do ketë, por që po themi ana pozitive kësaj Superlige drilon, mendoj që është le të themi krijimi i një kampionati me skuadrave më të mira, që është goxha interesant, është nuk e di, të ke një kuriozitet shumë të madh për të parë gjithë skuadrat do të luajnë gjatë sezonit. Pastaj ky është argumenti që ngrihet edhe në mediat kryesore. Megjithatë, problemi është se çfarë do të ndodhi me Champions League-n, sfumohet. Këtë absolutisht që sfumohet, por interesat e këtyre skuadrave të mëdha plotësohen në si nga ana financiare, sepse kjo bëhet të gjitha vetëm për para, për disa para më shumë. Bëhet fjalë për 5 fish ose 6 fish më shumë nga ç garanton Champions Liga aktuale. E qartë, mirë Alban, për ta shpërndar pak bisedën. Po, Costa, çfarë anësh pozitive dhe negative ka krijimi i Superligës Europiane, ku ka pasur edhe reagime shumë të ashpra nga institucionet e futbollit, FIFA, UEFA? Shiko, unë mendoj që akoma nuk është 100% e sigurt nëse do realizohet kjo, sepse edhe sot një klub nga klubet angleze duket se është gati drejt të rreqjes së këtij formati, që natyrisht unë mendoj këto skuadra të mëdha, duke parë që UEFA Champions League ka filluar disi do thoja të shpërndahet edhe tek skuadrat të shoqëruara të dorës së dytë, duan pra që të kenë benefite dhe përfitime akoma më të mëdha. Pra është ana ekonomike, mendoj, ana financiare ajo që i bën më tepër këto klube të dalin, duan të dalin më vete. Megjithatë, si të thave dhe Albani, ka edhe të mira, ka edhe të këqija, gjithsesi. Cilat janë të mira atë Costa? Cilat janë efektet pozitive krijimi i kësaj lige, shkurtimisht? Po shiko, do luajnë këto skuadra, do luajnë me njëra tjetrën. Ky është një do ketë një produkt akoma mase edhe më të mirë se sa ky produkt që është momentalisht. Pra, nuk do të luajnë me skuadra, çfarë them unë, me Salzburgun, po them kot. Ekipe është një ekip tjetër, e qartë. Mirë, Alban, na në optikën tuaj, po fal. Më fal, produkti do jetë më i mirë. Të ardhurat financiare do të jenë më të mirë, drejta televizive do të jenë akoma më të larta. Kështu mund të rritet, siç e tha dhe Florentino Perez, mund të rritet edhe cilësia e gjykimeve. Domthonë gjithçka, por megjithatë baza është ana ekonomike, mendoj, ana financiare. Gjithçka për barat bëhet fjalë. Mirë, ta shpërndajmë bisedën. Alban, ju personalisht jeni pro apo kundër themelimit të ligës? Po jam ajo, nuk është diskutim, jam prapë, jam kundër. Ne thjesht po diskutojmë se nuk është ngelin dorën tonë kjo që jemi. Absolutisht, por në konceptin tuaj, duke diskutuar që Champions është një kompeticion me histori 70 vjeçare, pra me Kupën e Kampioneve, dhe tashmë vjen një kompeticion i ri si Superliga, ku do të jenë pjesë vetëm 12 ekipet më të forta aktualisht për momentin, por plani 12 ekipeve themeluese është që të jenë 20 skuadra gjithsej. 5 prej tyre do ndryshojnë vit pas viti në bazë të renditjeve. Jo, formulën e kam shumë të qartë dhe një nga problemet është se ku do gjejnë këto mesjavat, se i bie një 25-25 mesjava që duhet luhen në këto kompeticione. Pra, që këta të zhvillojnë Championsin e tyre. Me Costën, bijem dakord të kjo pika që do bëhet një produkt shumë i mirë. Me gjitha të, Costa ka një gjithë tjetër që
kjo bën, nuk bën atë shpërndarjen ideale të parave. E ke parasysh kur ndaqin drejta televizive dikur që shfërkonim duart, inshallah na bie me Gjermaninë, që mas e fitojmë të ata ardhurat, po mos ta binde me një ekip të madh, do fitoni më pak. UEFA e përmirësoi këtë aspekt, edhe skuadrat e vogla përfitojnë një sasi të mirë nga drejta televizive, pra ka një shpërndarje të barabartë. Krijimi i kësaj Superlige do të bëjë që do të pasurohet një pjesë e mirë e këtyre klubeve kryesore që kanë dhe borxhe të mëdha. Barcelona, Tottenham, Real i afrojnë 1 miliard të borxheve. Dhe do dobësohen nga ana ekonomike skuadrat e ashtu quajtura të dorës së dytë, të tretë apo ato të nivelit të fundit, që themi janë këto vendet e vogla që marrin pjesë në Champions League me një skuadër siç është kampionati shqiptar, Maqedonas, nuk e di, Andorra, Liechtenstein e të tjera. Tani, kjo është ana negative që shohun, sepse ka për të përmirësohet shumë një produkt dhe minimizohet një tjetër. Aktualisht, por... shiko, jo, po? Unë thjesht dua ta bëj krahasimin me Champions League-s dhe Europa League-s. Do më thënë, edhe tani që po krijohet një Conference League, të gjithë janë skeptik se çfarë niveli do jetë Conference League. Më kupton, vërtet do jetë për skuadrat e vogla, do jenë ato që do kënaqen me njëra tjetrën, por që këto janë pikpyetjet e mëdha që vihen mbi këtë. Unë shoh që ka bindje të madhe, Paris Saint-Germain ndoshta edhe kuptoi në disa aspekte, sepse Nasser Al-Khelaifi është vërtet Parisi thotë jo, por bie pak në konflikt interesi, po themi, sepse janë dhe pronarët e Binit e platformës gigante, po? Që kanë edhe të drejtat e Champions League-s. Më kupton? Dhe ky është diskutimi, por Bayerni pa asnjë interes ka dalë kundër, janë mbështetës të UEFA-s. Po, kundër, pra, për këtë, pra, se janë bie edhe çik në konflikt interesi me interesat e veta që kanë. Interesat personale. Kanë të drejtën ekskluzive të Champions League-s dhe që transmeton BeIN. Në këtë moment ta që kanë Champions League-n, do marrin edhe Superligën. Po, e kupton. Po, kjo është një nga kleçkat, ajo që kam arritur të lexoj nga sa i përket Parisit, por gjermanët janë më ftohtë nga kjo situatë, megjithatë Rumenike deklaroi që ne jemi kundër dhe mbështesim UEFA-n. Por dua ndalem pak Kosta. UEFA dhe FIFA kanë insistuar se futbollistët që do të marrin pjesë në këtë kompeticion nuk do të kenë të drejtë marrin pjesë në kampionatin evropian apo edhe botëror. Mirë, pra, kjo është ajo që në një farë mënyrë i detyron që mos marrin pjesë, mos e bëhet liç me këtë kompeticion. Po pra, kjo është lufta që është hapur, do të themi, është në dy fronte, duke dashur që të ruaj këtë status quo, duke futur dhe atë kupën e këtë kupën në ja rojem kësaj kupës vogël, që duan të fusi tashmë, mendoj që UEFA do që të vazhdojmë me këtë mënyrë zhvillimi, pra me UEFA Champions League, me Europa, me UEFA Europa League dhe me një kupë më të vogël të konferencës, nuk e di si e kanë emërtuar. Ndërkohë që thash klubet e mëdha duan të dalin klubet e mëdha. Por në një kohë që nuk është Bayerni që është nga klubet më të mëdha, nuk është edhe Parisi apo edhe klubet e tjera, mendoj që do ketë shumë vështirësi. Unë nuk jam optimist që kjo do arrihet. Sepse thash ka dhe shumë penalizime, siç është ky penalizimi i futbollistëve. Pra do mendohen mirë të marrin pjesë në kampionatin evropian apo do luajmë në këtë kompeticion. Prandaj them që gjatë ditëve në vazhdim do të ketë akoma më tepër kontradikta, do të ketë akoma më tepër penalizime nga UEFA dhe gjithmonë pra do shtohet të ndeku midis këtyre dy krave do të quaj. Mirë, kemi mbritur në fund intervistës. Alban, dua të falenderoj, jo, ishe pjesë e Sport Magazin. Thjesht për t'i thënë Kostës, jam dakord me Kostën për ta lojtarët, por Kosta në këtë rast humbet edhe UEFA, sepse po nuk i lanë kampionate europiane botëror. Edhe UEFA do ketë problemet e veta, se imagjino një kampionat evropian apo botëror pa gjitha yje. Në fund fundit do i lërë jashtë, për çfarë fiton UEFA? E qartë, ju kërkoj ndjesë, duhet ta ndërpresim të intervistë. Falenderoj.